Renea përmes një njoftimi në rrjetet sociale ka treguar për artin që ajo e realizon në xhama, e gjithë kjo duke thënë se dëshiron t'ju bëhet ndihmës nënës së saj vetëushqyese, por a është më I vështirë pikturimi në xhama se ai në letër? Ideja ka qenë e dyjave. Për pikturimin në xhama ka qenë ideja jeme. Për sa I përket postimit ka qenë ideja mamit. Jam gjithë shumë mirë. Për arsye se shumica komenteve kanë qenë duke më thënë bravo, suksese, kanë qenë shumë përkrase edhe jam falënderuese. Po ka pasur oferta pas postimit edhe po shkon shumë mirë. Ndihem shumë mirë sepse dikush po ma beson një pront veten edhe sidomos në fund kur ndahet I kënaqur ndjen shumë e mirë. Ka pas shumica që më kanë thënë nuk e kam besu që del që ka që mirë edhe ka qenë ndjenjë perfekte. Jo, nuk është vështirë, është si me lapsë, vetëm se në xhama nuk mund është me bojizime, për arsye se lapsi ta jep një hapësirë më të madhe për ka ana e detajeve, sepse edhe letra dhe lapsi janë më detajiste për fytyrat njerëzve, për shumë detaje, ndërsa në xhama janë vetëm si një lloj skicimi. E sigurisht që pas njoftimit, Renea thot se ofertat për punë ishin më së shumti nga Gjakova. Prej Gjakovës, më shumë. Po, dhe prej vendeve tjera, po kryesisht ka qenë në Gjakovë.